Ta sa mirë të me dojë si tojë. Për të rritë, se fason dhe me datën 14, shkullë 2004, gjendemi në konakun e Rustem Hoxh, ranë nga Hoxhaj, Malësia Gjavos, kemi shprej të shirë që ta një gjizem një kasetë. Prezent pra janë, në sharki, ten vishaj, në vjëbin Mustafa Amar, në fisarmonik Shaban Buda, në qiftë të njënë Fatmir Miroci, gjithashtu në mesin tonë në zënjoni pra, njëpi pas të vishë për në shasë, pas të rëstem, zote dashë për e që, gjithë mund të zinë. Në që këtë njërë, korës të mbosë, zote dashë për e që, e shusur si me analizu ondra, se në këtë konak, sotë të këmërë nga pasa vitës në të, kanë pushu dhe kanë jetu shumë djemë pjurë se në mesin e ti në zërkallën në vjetën, dhe në nërë të rritë të mua vjetën. Respekt e në aftit për të vjetën, një pjumë për të gjallë.